Për shëndetje të dashur fëmi, jemi në lëndën, edukim për shëqërin. Klasa e dytë, tema është rruga dhe karakteristikat e saj. Që rruga, qëfar është rruga? Rruga është një hapsire caktuar toke, por edhe një vijë në ajer, në det, e cila shërben për lëvizjen e automjeteve, këmbësorve, apo kafshëve. Ja konkretisht, këtu është një rrugë, një rip tokë, rrugët toksore janë një rip tokë e cila është a, e caktuar për lëvizjen e këmësorve, automjeteve apo edhe kafshëve. Qëfar rrugë është kjo? Autostradë, e shikojmë, është një rrugë, Me disa korsi, disa ndarje dhe me kalime në të dyja drejtimet. Êshtë një rrugë e gjerë. Vaçdojmë një tjetër rrugë, po kjo rruga këtu. vetë pamja e tregonë se qëfa rrugë është. Êshtë një rrugë i qyteti. Një tjetër rrugë, ku jemi këtu? Mje pylli, e shikoni qëfa rrugë, me shumë zigzake, tjetër, është me ngushtë se rruga e parë, edhe kjo rruga midis distë banesave të një qyteti, brënda një qyteti, është shumë me ngushtë se rruga e parë se autostrada. Një tjetër, pra kjo është rruga në pyllë, një tjetër rruga, kemi një rruga në një kodër. A vazhavash, nëse ndjekim të rrugë, shkojmë edhe në malë pra është një rrug e pa asfaltuar, thjesht një rip toke i punuar, i shtruar, por jo i asfaltuar, pra është në kodër, në natyre, rrugët të këtë cilat, të këtë cilat mund të kalojnë këmbësore, kafshë, por edhe automjeta. Ja pra, rrugët i kemi të lojeve të ndryshme, varet nga ambienti ku ato janë dërtuar. Duke që në të lojeve të ndryshme, Ato kanë dhe funksionet të ndryshme dhe në to qarkullojnë në lojit të ndryshme automjetesh. Po prit do shohim një tjetër loj rrugë? Qëfa rrugë shkjo? Ajrore, najër. Po kjo rruga tjetër këtu? Rrugë detare e hapur pra ku lundrojnë mjetet të ndryshme të transportit ujor ose detar. Dhe këtu lëvizin mjetet të ndryshme të transportit aeror. Si pas lojë të rrugës, përcaktohet edhe mjeti i udhëtimit. E vërtet apo i gabuar, po fëmi, do të thot, në rrugë aerore mund të lëvizin aeroplanë. Tjetër, kush mund të lëviz në rrugë aerore? Mund të lëvizin balona. Në rrugë aerore mund të lëvizin helikoptera. Në rrugët detare mund të lëvizin varka, por në rrugët detare mund të lëvizin edhe anije, tragete. Ja pra mjetet e udhëtimit, të cilat përdorin, ose mjetet lvizëse që përdoren në rrugë ajrore ndryshojnë shumë nga mjetet lvizëse që përdoren në rrugë detare. Por këto ndryshojnë edhe më shumë nga mjetet lëvizëse që përdoren në rrugë toksore. Rrugët fëmi, kjo është një rrugë toksore, një rrugë midis lagjeve të një qyteti ose mund të jetë një kryqëzim, midis a, dy fshatrave pra në njëra tjetrës. Çfarë shohim? Sinjalistikën. Pra është shumë rëndësishme që rrugët të jenë të paisura me tabelat dhe sinjalistikat për katëse. Rrugët ka në emra të përveqën, fëmi, po, gjdo rrugë ka emrin e saj, për të mosu nga truar me rrugët e tjera. Ja, disa emra rrugësh. Rruga e Dibrës është një prej rrugëve në qytetin e Tiranës. Shiko si shkruet, bëjmë pak lidhjen me lëndën e gjuhës, Emri rrugës fillon me shkrojnë të madhe dhe shkruhet në thonjza. Këto shenjat këtu lartë fëmijë, quhen thonjza, U futon pak të këllënda e gjuës. Ja një tjetër rrugë me emrin Bulevard Zhandark, edhe një tjetër rrugë me emrin Rrugaj Bari Kadave. E shikoni? Pra, rrugët pas kanë emra të ndryshëm dhe emrat e rrugëve janë emra të përveqëm. Një tjetër pamje, ku jemi këtu në një qytet, po këtu jashtë të qytetit në autostradë, rrugët fëmi jo vetëm që kanë emra të përveqëm, për rrugët kanë edhe pra një rrugë qyteti dhe një rrugë nacionale, ato kanë gjatësi dhe gjerësi të ndryshme. Rrugë nacionale, cilat janë rrugët nacionale? Ato rrugë që lidhin dy qytete, ato rrugë që lidhin dy shtete, quen rrugë nacionale, pra rrugët jashtë të qyteteve. Këto rrugë janë shumë më të gjëra se sa rrugët brenda zonave të banuara, brenda një qyteti apo fshati, pra brenda zonave të banuara, ja pra ju vetë kini udhëtuar dhe mundeni të bëni dalimin e një rrugë nacionale, pra rrugë jashtë të qyteti, e cila lif një qytet me një qytet tjetër ose një shtet me një shtet tjetër, dhe të një rrugë brenda qyteteve apo fshatrave. Ato janë të ndryshme në gjatësi dhe gjërësi. Rrugët nacionale janë shumë më të gjata dhe më të gjera, Se rrugët brenda zonave të banuara Feshtojmë Jemi në një udhë kryq Qëfar është udhë kryqi? Dy rrugët të cilat ndërpresin njëra tjetërën E shikojmë fëmi? Ja, kjo këtu quet udhë kryq Janë dy rrugët të gjata Brënda një zone të banuara Të cilat ndërpresin njëra tjetërën Atje, në pikën e kontaktit kryojnë një kryq, prandaj dhe quet u dhe kryq. Fëmi, rrugët janë të ngarkuara me automjete dhe njerës, prandaj në to vihen shenjat të ndryshme të qarkullimit rrugor për të parandaluar aksidentet, pra për të mos lejuar ndodhjen aksidenteve të ndryshme, që të ndodhin aksidentet të ndryshme. Por një rol të rëndësishëm luan dhe policia rrugore. Ja, këtu kemi një polic rrugor, i cili ndihmon lëvizje në automjeteve. Këmbësorët ku duhet të hecin? Këmbësorët duhet të hecin në për Bicikletat ku duhet të hecin në korsin e tyre. Automjetet ku duhet të hecin edhe ato në korsit e tyre të përcaktuara. Kujdes, fëmi, mos luani në për rrugë këndet tuaj të lojrave janë vëndet e posaqme kur ju duhet të luani. Mos përdor një rrugët për të luajtur, sepse ju bëjë një burim aksidentesh. Ju vini në rezik jetën tuaj, po vini në rezik edhe jetën e shoferve personave që drejtojnë ato automjetët. Zbatoni shenjat e qarkullimit rrugor është shumë e rëndësishme vazhdojnë, tjetër, fëmi, e shikon këtë voglushin, si është të ky, në korsin e ti të bicikletave po ecë. Disa regula, këmbësorët në rrugë ku nuk ka trotuare, duhet të ecin në krahun e majtë. Në përgjithsi, ose si regull, automjetet dhe këmbësorët duhet të ecin në krahun e djathë. Këmbësorët kur kemi trotuare. Sepse, kjo është një regull për të gjithë fëmi dhe është një regull uh, universal, pra që përdoret në të gjithë universin njësoj, në të gjithë planetin tokë përdoret njësoj. Pse? Për të shmangur a, rezicjeve. Nëse se cili mba në kraun e djathë, udhëtimi nuk përbën asë një rezik për asë këndë por nëse dikush tjetër e thyen këtë rregull, ai bëhet problem ose bëhet objekt për e, një aksident të mundshëm. Atëherë kujdes, krau në të cilin udhëtojnë automjetet ose dhe këmsorët është krau i djathtë. Vetëm në rastet kur mungojnë në trotuaret, këmbësorët mund të kalojnë në krau e majtë me qëllim që mjetet e udhëtimit t'i kenë për balë. Veshdojmë, kemi disa shenja të qarkullimit rrugor Shojim dhe këtu fëmi, jemi në një udh kryq Qfarëfër po shojim të këta voglush si po veprojnë në këta Po luajnë në trotuar, shiko ku ju ka shkuar topi A është një problem, pa tjetër që është një problem Pra këto po bëhen, shkak për një aksident të mundshë Veshdojmë shenjat e qarkullimit rrugor i kemi disa lojesh dhe disa formash. Ja tre regula, fëmi. Shenjat në formë të rekëndshi të regojnë në Shenjat në formë rethore janë urdhëruese të detyruara për të zbatuar nga të gjithë. Kurse shenjat në formë katër këndërshi janë të reguese ato nga tregojnë dhe nga orientojnë për ku do të shkojmë. Ja, pra, disa specifika si pas shenjave ose tabelave që përdoren për të ndihmuar qarkullimin rrugor. Ja, uh, edhe njerë fëmi, shenjat në formë të rekenë që i tregojnë rezik, ja, ja, kujdes, rezik, shenjat në formë rethore i tregojnë urdhër, pra duhet zbatuar se si qëfar të regona jo shojnë në mënyrë të prerë dhe shënjat në formë 4 këndëshi janë në shënja të regu, se shënja që në orientoj. Pak nga pak po vim drejtë fundit, përforcojmë një hurit, ja disa tabela të cilat përdore dhe në vinë në ndihme në qarkullimin tonë, pra gjatë të tona. Qëfar kemi shojmë në këtë pamje fëmi? Që rrugët i kemi toksore, detare, ajrore. Nëse cilën prej tyre u dhëtojnë automjetet të ndryshme. Pra, automjetet janë të përcaktuara si pas lojtë rrugës. Të tjera automjetet u dhëtojnë nëse lëvizin qarkullojnë në rrugë toksore, të tjera në rrugë detare dhe të tjera në rrugë ajrore. Për mundim disa prej tyre, janë në rrugë toksore autobuza, autovetura, bicikleta, motorë, janë në disa prej automjeteve të cilat në lëvizin qarkulojnë në rrugë toksore, trenat fëmi, teter në rrugë detare, anije, varka, i shikojmë, anije me vela, anije të mëdha, teter tragete, dhe në rrugë aerore, avionët, helikopterët, kemi balonat, Shikojmë edhe teleferikët në ajer. Ja, e shikoni këtu, janë disa kabina teleferiku. Edhe këto, në përmjet një rjeti, në përmjet një uh, teli, uh, teli. Aji është një nga pjesët kryesore, pra rruga ku ato kalojnë është ajeri. Pra dhe ato i quajmë mjetë e lëvizëse të ajerit fëmi do t'ju jepja për detyr shtëpje, sepse jemi pak e nga pak drejt fundit të mësimit, të përgatitni disa tabela. Thjesht me mjetë e rethanore që ju ju ndodhe në shtëpi, dhe më pas të bëni një mjedis ose një vizatim, ku të vizatoni rrugët të ndryshme dhe lojet automjeteve që qarkullojnë si pas rrugëve. Atere, është shumë e rëndësishme të themi, me ndo për të tjerët, që dhe të tjerët të me ndoj për ty. Do të thot, me ndo që të zbatosh shenjat e qarkullimit rrugor, atje kulvis, të gjithë, këmbësor, apo njërës që drejtojnë automjete. Sepse, kur ne do jemi korekt, edhe të tjerët do jenë po ashtu si ne se tili të bëj punën e ti dhe gjithë shka shkonë shumirë. U dhëtimet shkonë shumirë, jetë ajon është më e ellumtur. Ja pra fëmi, një pa mjetë të tjilë mund të kejtë detyra juaj e shtëpis, plus edhe disa tabela të qarkullimit rrugor. Pak nga pak, erdhëm në fund të mësimit, unë ju falenderoj që ju kisha pjesë. Miru pafshim!